të i qofse një shqiptar ndron emrin, ndron pen, ndron se penxha në kazinë. Merr pasaportën si 10 grek, ti kërkoja shqiptar, mos ja kërkon greqis. Jeni, unë kam ikur vetëm në festatën e janë fëmijë emigrantësh. Si fëmijë, po duke mos u integruar dot në asnjë mënyrë në komunitetin grek. Sigurisht që me Ornella nuk integrohesha dot. Do të më duhej të vija me Ornella ndonjë gjithkohës, po të gjithë të afërmit e mi, bën gjithë minoritar grek. Pse? Sepse duhet të integroheshin. Nuk është abuzim që kanë drejtuar. Asnjësh nuk është bërë minoritar nga ata të afërmit. Janë plot njerëz të cilët patjetër nuk e kemi ushtruar dot kriteret ligjore për të bërë shtetas grek. Nuk bëhesh dot se nga Muhammed bëhesh Dimitër, është e pamundur. Tani nuk të e kam abuzuar, jo, jo, më fal. Jo, po abuzon ti. Jo, tani po abuzon. Nuk kanë kushuritë mi, kam njerëz të gjithë. Ti kesh me jetë. Grecia ka kritere ligjore për të bërë shtetas.